Problematikat e komplikuara të Kosovës në prag të mëvetësimit të saj, por edhe për problemet shqiptare. Ka punuar për vite të tëra si këshilltar në zyrën e senatorit të famshëm amerikan Bob Dole dhe ka qenë përfaqësues për apo këshilltar për çështjet e Ballkanit. Këto nuk janë pak, janë shumë. Megjithëse ka bërë detyra të rëndësishme, karriera e tij për një kohë të shkurtër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është fantastike. I larguar nga Kosova një moshë madhore, arrin të bëjë një progres me të vërtet të shkëlqyer dhe mbi të gjitha të prezantohet si një aktivist i madh I lëvizjes patriotike, I interesave shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithë e njohim Vatrën e famshme patriotike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E themeluar në vitin 1912 në prag të pavarësisë, ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm, jo vetëm për mbrojtjen e interesave të shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por për mbrojtjen e interesave të gjithë shqiptarëve në botë. Dhe për të mbrojtur interesat e Shqipërisë në momente të vështira tragjike të kombiton, veçanërisht në vitet 13-14, ku Shqipëria rrezikonte që të coptohej, për arsyet që tashmë dijeni historikisht që nuk kam pse zgjatem në këtë pikë. Zoti Berisha është një vazhdues I denjë I mëmëdhetarëve të mëdhenj që drejtuan me aq dinjitet, me aq fisnikëri, me aq dashuri për vendlindjen të gjithë drejtuesve të shoqërisë Vatra nga themelimi në 1912 dhe deri në ditën e sotme. Sigurisht në fillim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka patur shoqata të ndryshme patriotike në qytete dhe shtete të caktuara të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por mungonte koordinimi dhe kjo është ajo mendja e ndritur e Fanolit, e Konicës, e Floqit dhe shumë patriotëve të tjerë të cilët formuan Federatën Panshqiptare Vatra, e cila do të shërbente si një ombrell për të koordinuar aktivitetin politik të gjitha këtyre shoqatave. Dhe ajo shoqat, ai formacion që u krijuan në vitin 1912, s'ka rreshtur së punuari deri në ditë tona dhe vazhdon të punojë. Vazhdon të punojë për të ruajtur dashurinë e shqiptarëve për shtetin e tyre am, vazhdon të punojë për të mbrojtur interesat e Shqipërisë, të promovojë shtetin shqiptar, vazhdon të punojë për të mbrojtur interesat e shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo ka qenë një stafetë e shkëlqyer që në fund ka përfunduar me Zotin Berisha, I cili në janar të këtij viti, në vitin 2020, pothuajse në mënyrë unanime u zgjodh kryetar I Federatës Panshqiptare Vatra dhe ky është një nder jashtëzakonshëm. Për atë vetë, për ne të gjithë shqiptarët, por dhe për ne që kemi fatin sot të ndjekim një lekcion të shkurtër të tij. Para disa muajsh, unë pata fatin që të shkëmbeja disa e-maile me Zotin Berisha, sepse dëshira jonë ka qenë që ai të ishte afër universitetit tonë, mundësisht edhe si pedagogi I jashtëm, për të mbajtur leksione, me qenë se ka një përvojë të pasur, kërkesë të cilën ai e ka pranuar me shumë kënaqësi. Dhe ky është një shans I madh për universitetin, dhe ne ju themi, Zoti Berisha, mirë se ardhët, si miki jini, I shtrenjtë, dhe si pjesë edhe pse jo për herë këtu si pjesë e stafit Luarasit për ta çuar të universitet për para. Ne duam të forcojmë marrëdhëniet universitare midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Universiteti Luarasi ka marrë disa iniciativa. Kemi mbështetur Institutin McCain për 2 vjetësh me një numër të madh të rinj shqiptarë të cilët marrin leksione për filozofinë e Institutit McCain, si një institucion që ka lidhje të ngushta me Universitetin e Arizonës. Para një javë kemi bërë një konferencë online në Universitetin e Arizonës me shpresën që mund të lidhim një marrëveshje bashkëpunimi, të cilën ne konsiderojmë shumë të rëndësishme. Ne kemi përshtypje që Universiteti I Arizonës është treguar shumë aktiv, shumë I shpejtë në përgjigje nga ka dërguar dhe tani jemi duke përgatitur draft marrëveshjen e bashkëpunimit midis Universitetit Luarasi dhe Universitetit Arizonës. U zgjata shumë, I thash fjalë shpirti, sepse vërtet jemi të nderuar nga prania e Zotit Berisha sot, të cilit do t'i japim mundësinë që të mbajë një fjalim të shkurtër
për para jush një leksion. E falenderoj atë, falenderoj presidentin e grupit, zotin Irfan Ysembeliu, I cili është bërë promotori I këtij bashkëpunimi, të gjithë rasin të falenderoj në emrin tuaj, në emrin e profesorëve dhe studentëve, sepse për ne është një gjë shumë e rëndësishme që kryetari I Federatës Panshqiptare Vatra të ndodhet në një auditor të Universitetit Luarasi. Mirë se keni ardhur, zoti Berisha, ju falenderoj shumë për pranimin tuaj dhe fjalën e tij.